kolegun Armand Bajrami. Armand, të përshëndes. Atëre, si është situata aty, a ka grumbull të qytetarve të cilët kanë ardhur nga pjesa juglindore e Shqipërisë? Bruna, ndodhemi në rrugën e Elbasanit, në rreth rrotullimin që ndodhet fare pranë Fakultetit Ekonomik. Deri në këtë moment e vetmja gjë e pazakont në këtë orë të ditës, në këtë zonë të kryeqytetit, është vetëm prania e disa punojësve të policisë të pozicionuar pas krave të mi në një anë të rreth rrotullimit, por duhet saktësuar fakti që është një numër krejt minimal i tyre, vetëm ato oficerë policisë që shquhen atje, në total janë më pak se 10 të tillë në këtë zonë të paktën, përfshi edhe punojës policisë rrugore që janë duke kujdesur për mbarvajtjen e trafikut. Nuk ka ose nuk shquhen të paktën deri në këtë moment grumbullime të personave që mund pretendohet të jenë protestues. Është rrjedha normale e kësaj ore në këtë vend të kryeqytetit. Nuk është bllokuar ende trafiku, qarkullimi automjeteve, edhe pse rruga e Elbasanit, ashtu siç ka njoftuar ditën e djeshme zyrtarisht policia e kryeqytetit, që është një nga rrugët që preket në bllokimin e qarkullimit të saj të paktën nga ura mbi lanë e rrugës së Elbasanit deri në kryqëzimin e liceut artistik, pra godinës së liceut artistik, rruga do të jetë e bllokuar, por bllokimi i këtij segmenti bën që të bllokohet edhe ky vend ku ne ndodhemi deri në këtë moment, por ashtu siç po e konstatoni edhe nga pamjet, deri tashmë të paktën ende punojësit e policisë edhe punojësit e policisë të qarkullimit rrugor nuk kanë bërë një ndërprerje të qarkullimit automjeteve, po vijon rruga Elbasanit qarkullimin e saj të zakonshëm. Nuk konstatohen deri në këto momente prani e protestuesve, siç ishte menduar të paktën që mund të ishte kjo një nga pikat ku të grumbulloheshin, me që jemi tashmë fare pak çaste para se ora të shënoi 18:00, që do shënoi edhe nisjen e protestës ditës sotme. Siç ishte menduar të paktën që mund të ishte ky vend një nga pikat ku të grumbulloheshin protestuesit që do të mbrinin apo që kanë mbritur në kryeqytet nga juglindja e vendit, por deri në këto momente të paktën nuk konstatohet një gjë e tillë. Dhe majsa pam mandi duke më e qetë se një ditë e zakonshme ku nuk është prelemëruar protestë, megjithatë shohim nëse do të ketë një pranim të shtuar të qytetarëve gjatë minutave në vazhdim, nëse ata kanë mbërritur me vonesë në Tiranë apo nëse janë larguar prej aty. Kështu që do ta shohim, do ta kemi në monitorim edhe gjatë minutave në vazhdim. Të falenderoj Mandi për këtë raportim nga rruga e Elbasanit, ku sikurse na tha dhe kolegu është qetë për momentin, megjithatë do të shohim bashkë dhe me kolegët e tjerë se si do të vijojë kjo protestë. Ora në fakt